Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri ka vlerësuar rritjen e investimeve të huaja në Shqipëri. Në Novosel, zonë e cila pak ditë më parë u përmbyt prej rreshjeve, ministri mori pjesë në inaugurimin e fabrikës së prodhimit të metaleve. Sipas tij, vetëm për ndërtimin e kësaj fabrike janë shpenzuar 3.3 milion euro, e cila do të përkthehet në rritjen e eksporteve shqiptare. Në Novosel po investohet nga kompanitë huaja në sektorin e prodhimit. Dhe këtu jemi te investimi më i fundit nga një kompani italiane dhe investitor shqiptar, të cilët po prodhojnë për tregun për eksportin pjesë metalike, dhe ky është një investim i ri, super modern, me teknologjinë më të fundit dhe që është për të përgëzuar. Investimet po shtohen, interesi për vlorën është rritur. Ndërkaq ai u njoh edhe me shqetësimet që ekzistojnë në zonë për qëndrueshmërinë e furnizimit me energji elektrike. Disa shqetësime që qëndrojnë në lidhje me furnizimin me energji elektrike, gjë probleme këto të trashëguara ndër vite, por gjë që do të zgjidhet shumë shpejt me investimin i cili sapo ka filluar në gjithë të zonë të Novoselës, pasi pak nga pak kjo zonë po kthehet në një klaster industrial. Dhe investimi i ri operatorit shpërndarjes do të bëjë të mundur që energjia këtu të vi pa ndërprerje, dhe vitin tjetër do të planifikojmë edhe investim për ta kthyer këtë zonë në 20 kV. Nuk ka munguar edhe mbështetja e kryebashkiakut të Vlorës Dritan Leli, i cili shprehet se investimi kryer është në një vlerë të konsiderueshme dhe ka punësuar disa prej banorëve të zonës.